Po rikthehemi në studio për një intervistë që është punu shumë e janë mbledhë shumë njerëz të mirë që do të kontribuojnë për vendin e vetë edhe ata që sot e 90 vjetë nuk jetojnë atë. Shumë prej figurave të ndryshme, gjenerata të ndryshme, unë mbledhën dhe themeluan fondacionin për Gjakovën. Në një prej komenteve në Facebook, qysh edhe din, me dhonë komente të ndryshme njerëz të ndryshëm, thanë pas këtë dalë me mbledh pare, që qëllimi është ndryshe dhe unë sot kom knatësin me i pas në studio antarët e bordit të këti fondacioni ku do sqarojnë edhe qëllimin dhe organizimet e para që vinë nga ky fondacion. Gzim Pula, Ogja Gzim, është antari bordit fondacionit për Gjakovën, që për mua është knatësi për erdhë parë me pasën studio, mirë se na erdhe. Mirë se u gjeta. Uroj jeni mirë me shëndet, dhe po mbrini në të gjitha obligimet e juja të përditshme, e ta shto këtu edhe fondacionit. Pa tjetër. Gëzohem. Edhe Dion Deva, Pema, mirë se na erdhe Dion. Mirë se u gjeta, Adit, faleminderit që na ftove. Antari bordit po ashtu të fondacionit për Gjakovën. Ndoshta këtu mas bukri shihet gjeneratat që e përfaqësojnë fondacionin që janë prej rinisë deri te moshat më të shtyme që me përvojën e vet na kanë ndihmuar shumë. Me u bo kjo fondacion. Ka shumë diversitet, dhe më thonë, diçka që na karakterizon besej të bordi fondacionit. Jo vish diversitetin në mosh, apo edhe në profesione. Po. Kemi ndërmarë sukseshëm, kemi pedagog, gazetar, njerëz të botës artit, kulturës. Do më thonë, mendoj që është grupi ma divers që kam qenë ndë njëherë. Ogja Gzim, ju jeni ngarku me obligimet e juja. Më tregon pak, kush ishte njëri i parë që ju thirrin telefon për me u themelu kë fondacion dhe çfarë të tha? Si filloj, se unë e di që edhe në Gjakovet ka shumë pikë pytje, çka u bo, çka është kë fondacion? Me thonë drejten, kush ishte i pari, kjo është diçka fenomenale që ka ndodhë, tonë jemi të partë, kisha me thonë, në të kuptim. Se unë e kom vrej që se cili prej nesh që jemi në këtë nismen, si antar të bordit të iniciatives, fondacionit, themelimit fondacionit për Gjakovën, është artikulimi gjitha ideve atyne që kanë menu me vitet tana se diçka duhet bërë në Gjakovë, edhe kjo iniciativ ka ra që ashtu spontane të mashtu, kështu edhe kom prit, se edhe unë jam njeni prej atyne që pareshtur ke mendu se shka duhet me bo për Gjakovën, për me ngashny njerëzit me ardhën Gjakovë, e që ka qëllimin që tjetë si piknisje për rimëkamjen ekonomike Gjakovës dhe të kryon kushtet mira për një zhvillim kështu, ma të qëndrushëm ekonomik. Kështu që përgjigje egzakte, unë kontakte kam tregullta me Arbnorin, edhe me ata tjerë që për mes Arbnorit i kom njoftu, si Dionin edhe gjithë tjerët, që është vërtet knatësi, edhe kisha me qujtë si Gjakova që i ka dy pjesë të vjetrën edhe trin, edhe këtu është një simbioz, të them ashtu, i gjeneratës të vjetrën me ato trin, Dionit edhe shokët e shoqet Dionit që janë, që është vërtet diçka e mrekullueshme, edhe që është pa që ky vullnetarizëm, kjo dëshire madhe edhe vullnet i mirë i gjithve, pa ndonjë hezitim edhe pa një përfitim personal, na ka gjetë që me njerë me dalë, si me tonë, në visi përfaqe dhe të artikulojmë, si me tonë, këto është shakim jari. I ke thonë me njëherë po ftesës për fondacion? Pa tjetër kjo. Unë besoj që se cili prej nesh, ata që i kumpanë syte e tjerve, të mashtu, jam mahnit, jam mrekullu, se eshe edhe në basë gjesteve të reagimit edhe gjesteve, si më tonë, të menjëhershme, që kjo ka qenë shumë e mirë pritun edhe menzi kam prit edhe shka po të regohet edhe këto ditë gjatë organizimit të edicionit të parë këti festivali, që vërtet, është diçka e qëllume, diçka e mirë, edhe që po filon një diçka që ka me rezultume
me thonë me të mira, me do ta ketë atë riveprimin, feedbackun e mirë, që do të ndihet për Gjako, po jo vetëm për Gjako, po edhe pjesën e madhe shqiptarisë, po edhe Margates që janë jashtë. Kush janë pjesë e fondacionit Dion? Kush e përfaqëson fondacionin për Gjakovën? Fondacionin për Gjakovën... Veç ma afër mikrofonit, lutem. Po, fondacionin për Gjakovën pianisi prej neve treve këto, prej Agjës Gzim, prej Juve Dit, është Arbner Pula, motor i fondacionit në ndryshe, është Geg Kreziu, kretari bordit Ermal Hasimia, Blend Jupa, Runin e Përmenda, une, këta jemi. Petrit Qarkagjiu. Arian Lila. Arian Lila, pa tjetër. Presidentja Jajoga. Atifete Jajoga. Po, do më thonë, është shumë grupit divers, të pikom edhe problem mi mojnë të manë krejt, edhe është shumë interesant, dhe se kisha mujtë mi shfryzurostin, që neve nuk kam bashku atë disa partnerë shumë të rëndësishëm, që pa hezitim ne kam përkra. Do më thonë, të janë njës prej bankës Raiffeisen, është Komuna Gjakovës, Fondacioni Unë Edu Kosovën, La Kalut, ose AMD, këta me njëherë nuk kam bashkan gjitë edhe bashkarisht jemi të e bo festivalin Ditët e Shqiptarit. Pse Ditët e Shqiptarit, Agjak Zem? Më falë që po drejtona ma Agjak Zem, po se ne për ditë jemi në takime dhe në diskutime për fondacionin, së mundem ndryshe. Pse Ditët e Shqiptarit mendoj, po mendojmë, pse që këtu jemi të artikuluam gjithë në grupi që Gjakova simbolizon atë Shqiptarin, atë traditën, historikun, dhe është përmbledhës, është një vend i cili rezulton edhe përfaqëson atë Shqiptarin në frymën më të mirën, në objektivin më të mirë. Kështu që Ditët e Shqiptarit, besoj që është qëllume, është festivali i parë, që në ratë parë mes veti të njifemi, të komunikojmë, pas ditëve të Shqiptarit sigurisht vjen ndonjë edicion tjetër, me emën tjetër, po kjo është fillesa që e meriton për Gjakovën. Me rëndësi është me u thënë që planet për një vjet janë të gjithat shkrume, në detaje dhe kur edhe si edhe kush janë emrat, dhe Ditët e Shqiptarit është sinjali i parë i fondacionit që po e jep për qytetin e Gjakovës që besoj është i etur pas shumë kohë me ju kthy edhe festa, edhe turizmi, se aty i ka. Ne, kryetar të bordit, ne kryetar të bordit e kemi Ermal Hasimën dhe kemi tash në linë. Direkte, Ermal Hasimia tash e 90 vjetë, jetë në Tiran, ka një shkollë, është shkolla ma e mira në Tiran, Ernest Kolici, dhe që nuk do doja kur ta përmendja, por që ka themelu një radio në Prishtin, po e la. Ermal Hasimia, knatësimi ju pas në radar. Mirë dita. Me prezentimin që bërë Editi e ke kryu për shtypjen që unë jam të pak të 90 vjeçar. Por jo, gjeneratën. Je shumë më i ri se 90 vjeçar. Ermal, si je Ermal? Mirë, faleminderit, përshëndes nga Tirana. Je kryetar i bordit edhe je prej njerëzve që me të vërtet tashë sa gjenerata keni linde jetoni në Tiranë, por syt i keni në Gjakovë, si ka mundësi? Po pyt një njerë jashtë Gjakovës, qysh është e mundur? Pikërisht, në më po pyt dikush jashtë Gjakovës, e dikush që është Gjakovar, ja di përgjigjen këtë qytje. Kër je Gjakovar, nuk hollohet Gjaku. Je Gjakovar dhe je për gjithmonë, s'ka rëndësi sa vite kalojnë. Të që edhe unë, dashme të prezentu kështu gjatë, jam Ermal Kujtim Selim Ibrahim Selim Hasimia. Deri diku nga 1840-a besoj që arri me... Po planet me uksin Gjakov me jetu nuk janë, jo? Jo, odonë, ne kemi pjesa, le temi që një pjesë e mire e familjes janë Gjakov, e familjes Hasimia, pjesa më e madhe besoj, le temi 60% janë Gjakov, po edhe kjo dega e Shqipnisë është zhvillu gë Gjakshu, duhet jenë rreth 300 ndoshta nga familja Hasimia në Shqipëri, për kërësisht në Tiranë, në thamë, këte shumita dërmuse janë në Tiranë. Në kanarë në 1936 në është marë në shtetësia e Shqipënisë në të kohë, se dhe në gjyshi ka qenë bashkë me vlezëve dhe vetë kanë qenë trektarë,
kështu që janë vendosë në Tiranë, pastaj u mbyll kufinin 47-48, mbetën këtej. Histori e gjatë, po ideja është lidhjen me Gjakovën asnjëherë nuk e kanë shkëput, edhe unë me thënë vërtetën, unë nuk më ka bënë njërë përshtypje, po njerëz dhe tjerë rrotull meje, kur më pyesin, më thëshin nga je, unë i thëshin jam nga Gjakova, dhe ju dukte çuditshme. Dhe shumë, si ka mundësi nga Gjakova ti duke si je ke lindë në Shqipëri, të shumë, po në Shqipëri, po baba ku ka lindë, po në Shqipëri. Po ti je ti nga Gjakova, dhe shumë Gjakova, se shumë a kam su që kur kam qenë i vogël. Tash po e trashëgën edhe vajza, me të njëjtë atë përgjigje. Pa tjetër, edhe ajo, kur e pyet, do të jam Gjakovare natyrisht. Do më është diçka që është në gjak, ti s'mund të vendosësh një ditë mos jesh Gjakovare. Ermal, çka ka Gjakova që duhet më u bë pjesë ditëve të shqiptarit, që duhet më u bë pjesë fondacionit për Gjakovën, se ti këto përshkrime i ke të jashtëzakonshme. Pse në Gjakovë? Dhe pse për Gjakovën? Shiko, ka diçka, domethënë me që se mund ta lidh me atë që sa po thash. Domethënë ka një lloj krenarie dhe kënaqësie të veçantë që na kanë trashëguar prindërit e gjyshrit tek të qenit Gjakovar. Domethënë se jo rastisht edhe sot e kësaj ditë kur pyet dikush nga jeta, themi jam nga Gjakova. Nuk është rastisht në kjo gjë. Kjo lloj kënaqësie vjen sepse ka diçka, ka një thelb, ka një qenie të vetën Gjakova. Ka një ekzistencë të vetën dhe ka një mënyrë të caktuar të qenit Gjakovar. Dhe kjo t'jep kënaqësi të mbush, është një lloj identiteti, është një lloj thelbi. Dhe besoj që është identiteti më shqiptar në Shqiptari. Kështu që në një farë mënyrë kjo është ajo gjëja që të nxit edhe për angazhime të tilla, besoj që secili prej jush aty në studio që jeni pjesë e organizimit po edhe të tjerët e ndjejnë këtë lloj gjëje. Dhe besoj që ndihet më tepër se sa në identitete të tjera. Po, si qëllim i fondacionit edhe sidomos tash i projektit ton konkret Ditët e Shqiptarit, është Ditët e Shqiptarit. Gjakova të ketë rëndësi për të gjithë shqiptarët. Dhe kjo është pyetja ime më konkretisht. Pse Gjakova dhe pse në Gjakovë? Largoje pak Gjakovarin prej vetës, po si i Tiranës pse duhet vish Gjakovë? Pa mundu, është lajtë për përpichem. Për të lutem. Po. Si qëfar, unë kam konstatuar që, dhe jo vëtë mund, që gjithë tyre viteve të fundit ka një tip prirje të shqiptarve ku do që janë për të gërmu dhe për gjithë rënjët e veta, rënjët identitare. Basti, me njëherë mas rënjës komunismit Shqipni, njështë du u përpoqen me u po Gjermane, Franceze, e Japoneze, Amerikanë, vjen një moment kur ti ngopesh me gjitha këto, nuk të duken më aq të largëta dhe dëshirueshme, të duken komplet të prekshme, po në atë moment edhe jo dhe aq interesante. Dhe njerëzit fillojnë me kërku identitetin e vet. Dhe ka një dëshirë për të kërku për të kërku edhe te kuzhina, edhe te muzika, edhe te kinematografia, te gjithçka, te arti dhe kultura, për të kërku atë që është shqiptare, autentike. Njerëzit kanë nevojë me u lidh me rrojnë të veta, pasi fluturojnë në qjellë dhe u kënaqen, tashti duan me u lidh me rrënjët e veta në tokë. Dhe në Shqipëri kjo gjë është ndihet shumë, ndihet te kuzhina, me gjithë zhvillimet gastronomike fantastike që kanë ndodhur, ndihet tek arkitektura, njerëzit përpiqen prapë tashti me u kthy pak arkitekturës më të vjetër, s'po flas për kullat e Tiranës tu, por do të po flas për kuzhinën, për artin, për muzikën, për të gjitha këto. Dhe mendoj që në këtë lloj situate, vendi më i mirë kur dikush mund ta gjej autentikën, mund ta gjej shqiptaren, është Gjakova. Gjakova i ka të gjitha elementet që i kanë të shpërndara qytetet e tjera, pastaj nëpër qoftë në Shqipëri, qoftë në Kosovë. Dhe natyrisht ka edhe njerëzit pastaj që e kanë mikpritjen, kanë atë ëmbëlsinë e vet që në Shqipëri mund ta gjesh supo dhe në Korçë. Po Gjakova i mbledh gjitha këto karakteristikat që i kanë shpërndara qytetet e tjera. Kështu që prandaj mendoj që dikush që është nga Shqipëria do ta shihte me shumë interes Gjakovën, nuk e njohin dash shumë me thënë vërtetën. E njohin më pak se natyrisht dikush kur shkon në Kosovë shkon direkt në Prishtinë edhe jeta e NATO-s në Prishtinë, kjo është çfarë me këtë identifikohet më tepër Kosova për një vizitor që vjen nga Shqipëria. Ndërkohë që Gjakova është fantastike, ka kulturën, ka historinë. Dhe mendoj që nëse ne arrim ta ndezim këtë lloj motori, edhe vetë qytetarët e Gjakovës pastaj do ta amplifikojnë, do ta ngjallin 10 herë më tepër se sa çfarë lloj aktiviteti që mund të organizojmë ne ose të tjerë aty brenda.
Dhe mendoj se çdo shqiptar nga çdo qytet, edhe nga Kosova, nga Shqipëria, nga cili do cep i Ballkanit edhe i botës, do gjente pikërisht te elementin autentik, te elementin e vërtet shqiptar. Mirë, prej të ejtës si e në Gjakova, po Ermal, dhe nuk je vetë me sa e di do të vishme shumë, më safir nga Tirana. Po, pa tjetë një autobus. Do të vishme autobus. Kam tu shumë miqë në Gjakova, pa tjetër, edhe gjithë janë shumë të lumtur që po vinë. Të ejtën fillon gjithçka, unë do të flas me Dionin edhe o gjëngzim në studio krejt qka qysh kush do tjetë pjesë e ditve të shqiptarit, por para se të kaloj në studio me mësafir të mirë, Malam, të regon qëfar du të kemi në 7 orë, 8 orë, 9 orë, 10 orë, vitin ardhshëm? Atër, kjo është qëllimi, po zdo të themi të gjitha, sepse aq më tepër që jemi në një fazë ku përpiqemi të saksojmë sa më mirë gjëra. Ideja është që jeta kulturore në Gjakovë mos përqendrohet thjesht në verë, po të jetë gjatë gjithë vitit. Dhe kjo do të ishte një lloj risie. Gjakova është mënyrë natyrshme më e gjallë gjatë verës, por besoj që qëllimi i on më tepër po informojm njerëzit e tjerë tani në të katërt këtu patjetër që i kemi të qarta, por mendojmë pikërisht që Gjakova të kthehet në një qendër të zhvillimit të kulturës, natyrisht. Konkretisht, a na zbulon diçka apo asgjë? Jo, është herët. A herët, okay. Mirë. I kemi diskutuar plot ide edhe gjëra, po qëllimi kryesor është që ne të ekspozojmë pjesën më të mirë të Gjakovës, sepse jo të shërbejmë edhe si shembull edhe për qytetet e tjera, pastaj qofshin Shqipëri, qofshin Kosovë. Gjithsesi. Ermal, faleminderit, edhe ne jemi të lumtur që të kemi kryetar të bordit, pavarësisht angazhimeve, je çdoherë me ne aty. Jemi të ajtë në fest. Ju përshëndet dhe juve dhe kolegët. Faleminderit. Shihemi të ajtë në Gjakovë. Shihemi të ajtë. Dion, të flasim pa konkretisht a gjakzim për ditët e shqiptarit, qka do të ketë, cili është programi, ku i presi mysafirt, gjithë qka është papages, janë të mirë së ardhën të gjithë, vetëm me i sheju gjithë organizimet që i kemi bërë dhe risat. I kemi dy vikende, vikendi që po vjen, edhe vikendi pas ti, datat 25, 26, 27 korrekt, 1, 2, 3, 4 gusht, jemi në Gjakovë, për du mu lidhë pak me Ermalin, jemi mundu mi mledhë pjesë matë mira të shqiptarisë, mi vendosë në Gjakovë, po edhe të kohës, se nuk është vetëm tradicionali a shqiptarë, të dhe bashkohori a shqiptarë. Sigurisht. Kemi dy skenat të muzikës, të parku Alipodrimi edhe në Qarshi, është Drena Bazi, është Gjeriko, është Art Lokaj, Edona Rëshitaj, Shpat Deda, bele, jem këtu pritë shumë mi po qësh shion Shpat Deda në qarshin e Gjakovës, më në isho një kombinim shumë i bukur. Asgjë sikur djeli, asgjë sikur djeli, një zafjeta shala, një zafjeta shala, edhe unë. A shikët janë të porë kvalifodrinja. Pas në zafjetës, se shumë më ka pëlqy line-upi që e ka bu fondacioni, është në zafjeta shala, të parë ku Alipodrimja vazhdonë, ofkestra në qarshit vjetër, kështu me një godë verë prej në zafetës, vazhdo në ullësh qarshit vjetër, o zëtë sa bukur do të. E, adikë po është problemi, që në ashikët në Alipodrimja, pas ta jënë Don't Listen to Your Neighbors në qarshi. Po, gjithë shka është sinkronizu me bukur. Po, vishë besoj që ashikët... Nuk jam më moderator. Kam thonë që programin i kemi një orë, po unë mëndë që ashikët kanë mërknu kretë njaten. Shku që duhet mi ndonë me ndën e më shku. Me siguri që do të vazhdojnë dhe jo vetëm një orë. Kjo është qështja, pas ta kemi filmat. Kemi filmat Samir Karahodës, është dokumentari, 100 e... është, diri sa ta shohë është punën e dokumentarit të shumë e rëndësia, gjakëzim e folë për dy elemente që mund kam pëlqy shumë, nuk e di në qyteta e në organizu ndo njëherë, të dekësi është i njoftun barë botëm, por me dalë edhe me ndonë një histori suksesi, njerëzit që sot pak dalim, pak flasin. Ne, miku juaj është Vllaznim Gjiha prej filantropëve, ose i vetmi filantropë që ka vend jo, në kompërmend edhe javën e kalume në program, nëse jo i ndëruar i Vllaznim Gjiha që është themeluesi i Bëneve, do tjetë dikush nga Bëneve që do të flasë për gjithë historinë. Këti filantropi, Bëneve të shkollës edhe shumë gjeneratave të reja që sot janë gjeni që nësë po i shojmë, e që po i përbim bota. Edhe kjo ka shumë rëndësi në ditët e shqiptarit. Pastaj do tjetë edhe Ermali, që do ndaj historinë e vetë.
Pa tjetër, në suazat e festivalit janë para pa edhe pjesë teatrale të mashtu, po edhe poezi, po edhe, edhe poezi, persona cilët vërtet me angazhimet e tyre, me punën e tyre, kanë kontribu në sparin në të mirën e vendit, në të mirën edhe Gjakovës, që me gjitha to angazhime, pa ndonjë interes personal, kanë ofru më të mirat e mundun që vërtet do t'i ndihim edhe në vitet e ardhshme. Më konkretisht, përveç Ermalit, kryetarit bordit që e kemi, që li do të tregon për jetën e ti, për jetimet e ti dhe sukseset e ti, Vllaznim Gjiha, besoj që shumica në Gjakove njohim, po jo vetëm Gjakove, po edhe në Kosovë, po edhe ma gjërë. Edhe për te. Edhe ma gjërë. Rëndësi e veçantë në këtë rast është për të përmend sukseset e ti edhe të arritunat e ti si inxhinier me një vend për të zhvilluar edhe të pasun si Zvicra, që krijon kompaninë e ti, një prej kompanive më të njohtuna, që prodhojnë pajisje për furnizim energji elektrike të pandeprenqit, si që unë UPS-a. Ato suksese vërtet kanë qenë të pa imaginushme, me qenë se zakonisht për ne shqiptarët ka egzistu një imazh se vetëm jena të krahut jemi të, dhe përton atë si periude ka qenë. Vllaznimi ka thyë gjitha ato tabu si shqiptarë, si potencial kreativ, me ato inovacione që i ka realizu, tregon se vërtet këtu ka potenciale dhe ka mundësi të krijohen gjitha ato mrekulli. Me ardhjen në Gjakovë, gjithësisht në Kosovë, në Prishtinë, pas shumë angazhimeve tjera, bamirësie, në kuptimin bamirësisë për të ofru përvojnë e ti, ekspertizën e ti në ndërmarësi, i është qas krijimit një organizatë, një organizimi që e quen bone vetë, qile nuk do të folione, ma gjanë do të ketë gjatë prezentimit, ose vllaznimi, ose bashkëpunëtorët e ti të ngushtë, qile janë tashma kështu në të kyqën e edhe fondacionin Unë Edu Kosovën, po edhe në bone vetë, që o veqin bone vetin, do të tregojnë për kontributet, për punën e parreshtëm në edukimin dhe krijimin e potencialeve të reja që rseni më i mirë. Unë të them personalisht, jam i bindur që ndajmë këtë mendim, investimin 3 gjeneratet e reja prej moshës 5-6 vjeçare deri te adoleshencë. Por të lutem, se atëherë nuk vinë askush të parku Ali Podrimi, jam në dëgju këtë histori, ndale këtu histori dhe ata që dojnë me ditë vazhdimin letë në vinë të parku. Nuk e kam edhe atë, si me thonë atë. Jo, ju keni qenë bashkë, kra Vllaznim Gjiha dhe dini mirë deri e si ka e. Unë e di Vllaznim Gjiha se prej fillimit e kom përqelë, si me thonë ato dhe kanë qenë realisht dishka nështëta ma e mira përsa i përket investimit në gjeneratat të reni, një arsimim kështu komplementar krasi me arsimin kështu publik, i duhun, i cili veç tashma ka fillu të jep rezultatet e saj, po ma tepër do tjetë në prezentimin me datën 2 gusht në parku në Ali Podrimes. Dionë, i kemi kalu minutat, është ora 11 minuta, një minut, por nuk të pyta dhe ti ke thonë po me njëherë projektit, Fondacioni për Gjakove. Po, me njëherë, ka qenë shë interesant, në vitin 2019 me Ronin edhe disa pa të marrë iniciativë me bo për Gjakovën, shtu një festivali kulturës e aktiviteteve sportive, ka qenë edhe Arbnur Pula, motor i grupit. Por erdhë pandemia dhe nga prishë gjdo plan, gjdo përgatitje nga shkoj dëmë, po nuk pas ka shku dëmë, dhe më thonë, pas taj minëzis kemi prit, dhe më thonë, ku akun moment i duhur kë. Edhe, është interesant që tha, mirë më ardhë në Gjakovë, unë adim shkemi bëfasun, që një 12 vite jetoj në Prishtinë edhe kom shumë mishë tash këtu, shumë pak njerëz e kam vizitu Gjakovën, edhe është e çuditshme, që kretë kanë shoqni shumë Gjakovarë, po nuk e kanë vizitu Gjakovën, kështu që një orë gjysë është ljarë. Besoj ne do t'ju japim arsye marë në vizitu Gjakovën. Arsye e para që ku është, se kanë arsye edhe për te i neshme ardhë, vetëm që pakës duen mungut për me bo rezervime.
rezervimet nisen i bëni se jem, ku bëhen rezervimet? Booking, Airbnb, edhe kështu në për po mendojnë do vinë me do vinë apo për fjetje me fillim të po sepse e kemi o jemi të vërtetë në është bllokuar një hotel. Po ka filluar shumë më rënë numri i shtretërve. Kështu që ngutuni edhe hajdin Gjakob. Faleminderit shumë, edhe unë do doja me falenderu shumë Arnur Pulin, Arjan Lilin që ishin të parët që i takova dhe falë të nësot dhe një grup të njerëzve tjerë zakonshëm që bëjnë në mënyrë vullnetare për Gjakovën. Ndërkohë falenderojmë edhe komunën e Gjakovës për përkrahjen rreth ditëve të shqiptarit, ky organizim që do të filloj të ejten.